Largoni dhimbjet e forta të kokës me ujin dhe limon dhe krip. Dhimbja e kokës, sidomos ato të shkaktuara nga migrena, nuk mund të besohen kurrë që dikush mund t'i lehtësojë edhe në mënyra natyrale. Këto dhimbje, sipas njerëzve që vuajnë nga migrena, të lënë në gjendje amullie dhe pa shpresë. Mënyrat natyrale kundër dhimbjeve të forta të kokës ose migrenës mund të përgatiten në kushte shtëpie. Për këtë, ju duhet një gotë e mbushur 3 çerek me ujë, lëngu i një limoni dhe një lugë çaji me krip, jo të mbushur plot. I përzieni së bashku dhe e pini lëngun menjëherë. Do të jetë një mënyrë natyrale për të lehtësuar kështu problemet tuaja të dhimbjeve të kokës, por nëse situata është shqetësuese, menjëherë duhet të drejtoheni tek mjeku për të evituar çdo arsye të mundshme që mund të ketë shkaktuar dhimbjen e kokës. Vëmendje: informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor.